Për shkak se veç sa kesh smut. Kesh smut e mota shtypjen. Ma merën met. Sa konë kësmet. O hongra me to. Për shkak se i paska shkru njerëzit gjithçka për mu dhe mërë fund puna saj edhe emja. Shumë kapi kryt, thirra mjekun. Edhe edhe dy Krankenwagen, pasha Allah, dy, dy cuben. Shiko he. Veç sa shkun. Eh. Një këtu dhe një tjetër tjetra. Për shkak kapi nervozo. Kështu që njerëzit gjithçka dhe tha s'du mo me ty me pas punë. Ta më një e gjeta, qëre më nëfë ta mirë me ko me njerëz, me kallzu njerëzve të vërtetë, që që bojnë njerëzit. Të i farë mesazh dhe që të në Qa po ndodh më vëlla këto? Qa u to bo kështu më burr? As në tokë as qiell s'jam prej nervozi besoni. O, mos bëni publike kur që moni kuft. O, mos bëni se i na gjotë që lomë pëcyt me qirë, o, shkret. O, mos bëni publike a moni kuft, bre. O, mos bëni kur që me publike, bre. Që, e gjeta e. Ma hopël. Marrë fund punë jam edhe saj.